jemi të dashur shikues në Arton, në majë të Artonës. Lab mirë se të kena gjetë në këtë vend që veç Zotë të ka ditë me bo këtë mrekulli në midis të Kosovës, të Republikës të vogël, por simpatike. Mirë se të kena gjetë. Mirë se ju gjetë edhe unë, mirë se kena ardhë në këtë vend shumë të bukur, shumë bukur. Novo Bërth, Novo Monte, Artan. Artan. Po. Edhe në Makreshtë e përme, këtu spontanisht unë, me disa shok, me disa miqë të mi, kam blep një pjesë të vogël këtu, edhe tani duke biseduar me bashkëpunëtorin tem, me bashkëpartnerin tem, me Bekim Hallaçin, po ashtu me Dimesën e shokun tim në Astrit Islami, edhe shumë miqë të tjerë, Rahimin e Xhelalin, unë kam blep shumë këtu një 9 hektarë, ju lirë që thojnë ata 1 euro, 2 euro, po 6 rejtë, bini 1 euro ari, dhe kjo ka qenë gjitha toka e sërbëve, me qenë se shqiptarë të Kosovës, kjo e toka jone. Kja tokë shqiptarëve, por e uzurpu për sërbëve në atë ku, edhe për i këthejet zëtëve, prapë, për i këthejet shqiptarëve. Pra ndaj, edhe na i kina ble, nuk është tokë shtetit, është tokë private. Private. Dhe më thonë, ju i keni krejt dokumentacionin që duhet mi pas shtëpit edhe toka që është përëndësi e juja, ma ndi bartët pa problem të këblesh si shtëpive. Pa tjetër. Dhe në gjithë gjë është në regullë me dokumentacion. Po shi e tu e kevi një bon një zhvillim e tatashem, shumë shpetë, unë e kam qenë para 2-3 jave këtu, po qasë shumë ka avansu sa që nuk e njohë të labë, unë të përgëzoj, edhe juve edhe këtë ata punë krysë që punojnë këtu me orë të tana, për me bon një mrekulli, një lagje, e cila i plotëson krejt kushtet, me thonë ma mirë se në Zvicër. Ti jeton edhe në Zvicër, po unë e mendoj që kjo pjesë ja kalon edhe Zvicrës. Sa shtëpi do të bëhen gjithsej labi këtu? Pak me korrigju edhe pak që jemi duke folur. Permiso, pa tjetër, nëse kam në i gabim. Pa, jo, nuk i ke gabim, por... Teknik. Kjo është Brezovica e dytë, njerëzit nuk e kanë njoftur, pikërisht unë nuk e kam njoftur këtë vend, po Kosova qenë ka mëj bukur se kretë bota. Kosova ka posaqerisht... Kjo pjesa Kamenicës, Gjilanit, kjo pjesa afër Ferizajit, paska afër Vitijes, paska vendet shumë bukura. Mija, mund është që të mësë si e përmendë Kosovën, vishë 2-3 reshta Anima i Kosovën i bukuroshe. Anima i Kosovë, anima i bukuroshe, a vrëthe vrëthe, ajde qoshem qoshe. E bukur Kosovë, bravo! A vrëthe vrëthe, ajde qoshem qoshe. Vesh t'i shkollin dhe la mushi, me ta një mu pak, sërë nuk mujta me ta që dhe në skajt ku duhet. Unë ngritëm gjithmonë në kam. Sigurisht, prej krejt lëdhëtar dhe liris, ne i përkullmi për atyne. Labi, sa shtëpi do të bëhen gjithsejnë këtë lagje? Në Allegër 1 dhe 2, të dashur shikues, jeni mësu me më dëgju çdo javë të thonë që lagja më e mirë në Kosovë është në Artan. Allegër 1 dhe 2, sot i kemi pamjet direkt nga vendin gjajës. Sa shtëpi? Dërë më tani kemi kryer, dhe më thonë, jo për fundim, po bazamentin, 4-2, fund. Faza-faza. Faza-faza afër 80 shtëpi. 80 shtëpi. Po në plan janë bi 220 shtëpi. Gjithsej, po sigurisht me një hapsir matë mosi këtë që përshomi. Jo, kjo është deri poshtë, më thënë, ka dhe mbrapa, ka dhej, ka dhe ti... Në 9 hektarë flasin gjithmonë. 9 hektarë do t'jenë afërsisht 220 shtëpi. Këtu dherë më tani, i pari që ki ble ti, tani është edhe menageri shumë artistëve të mirë njohur, Avni Selimi, është moderatori i jashtëzakonshëm Joni Labi, është këndëtari mirë njohur Labino Tahiri, jam unë, Bekim Hallaçi, tani aktori jonë i madh i respektuar nga unë dhe gjithë. Shikuesit që janë, është Nase Rafuna. Naserin që përshëndesim, këtë ata që kanë bledhë dhe kanë mendu me jetu. Jasir Asani Shkupit. Një futbolist i mirë që përna i zbarë dhe ftyrë në zemën. Azem Maksutaj. Dhe më tonë këtu i kemi gërshetu edhe moderator, humorista, solista, edhe shpresa tjerë, dhe më tonë edhe njerës të rëndom. Njerës që dojnë me jetu mirë. Njerës që dojnë me jetu mirë. Kemi edhe Don Bityqin që është një bokser shumë i mirë. Kemi tani edhe Ledri Vullaj, Kapital T, dhe më thonë reperin të milionë. Dhe më thonë tje ke boni këtu një mini estradë të Kosovë dhe Shqipëris. Pa, është në rëndësi që mi bashku Vlorën me Shkupin. Qamerin me... Edhe mundësisht me urrit numri banorëve në Artanë, se ka nevojë kjo pjesë për banorë. Edhe zëvëns kryetarin Zotri Bajrushin, edhe kryetarin,
edhe stafin e kësaj komunës që neve nuk na pengojnë për punime, edhe janë shumë transparent me neve. Janë shërbim t'jojnë. Po, po mundohen që dokumentacionin me na rregullu, edhe ata ne jemi gjatë procesit dokumentave, kemi marrë një akt vendim për punime, e tani edhe ministri kemi dërgu letra. Te Ministria e Infrastrukturës, sigurisht është. Basenxhelali e Sanziba. E përshëndesim Basenxhel që kemi kursi politik. E kemi burt mirë, e kena burt mirë. Labi, rruga, ujë, kanalizimi, a janë çdo gjë në rregull investime? Po shihet rruga që është e gati në përfundim, ka përfunduar. Ka asnjë problem domethënë këtu. Jo, nuk ka momentalisht kanalizim, po jam me gropa septike. Po. Por tani ju dini që për grup nuk ka problem për kanale, për grupën jo, sintetike gjithë. Jo, nuk ka problem. Sigurisht. Kurse uji kemi shumë. Garanci rruga dhe rryma janë të edhe ujit janë të instaluar në brenda lagjës. Patjetër. Gjitha. Do thot prej A deri Z. Këtu po mendojmë ka 15 qershori deri me një kurrik që ti që ta lirojmë ose disa shtëpi. Kur do të filloj banori i parë me timu o gjaku këtu? Banori i parë ka vetëm atje. Po, në lagjën, në pjesën ku e pa më herët nga pamjet. Janë disa muzicienta edhe profesorat akademik që janë në për shkollat muzike, për si Shkobi Bajraktari, është Artana Sani, është Linda Hakaj, është duke fituar atje vetëm. Shumë mirë. Kam dëgju që është edhe disa nga ministrija, BBT-ja, kam dëgju për nuk jemi sigur. Shumë mirë, shumë mirë. Se te une është një djalë nga Olanda, Gramos Shabana, i cili me 15 qershor në lagjën Allegro 1, është vetëm gati, vetëm mungojnë mobilet. Lobi, të regona pak rrëth kostos, se ki mënyrën e financimit ti, kush mundet me blesh të pingët lagjë? Si është forma pagesa, a ka këste, a në përmet bankës, apo unë si nuk i forma... preferoj, sepse vetë veti ju kërkojnë djes me këtë pikë, unë nuk i urej kreditet, i urej këto mi gushtu njerëzit. Me pas kamata rritje. Me pas kamata, këto janë gjana për mu, si pas disa librat fetare janë dalun për mu, edhe unë e kam dhënë mundësi njerëzve që kanë dëshirë larg zhurmës, larg torturave të makinave, larg pluarit, larg policionit, larg çdo gjaje me jetu, me ardhë, me kry një pushim të mirë, me pas tu shërohet njeri me për zemër, kam mbrapa këtu që kam pas problem me kancer, janë dy familje, tani as edhe mjekët gjermanë, ata janë nga Gjermania, jetojnë këtu. Ata janë gjermanë, do të thëtë. Ata vetë... Do më thonë janë gjermanë me komësi. Ata vetë po befasohet si ka mundësi kanceri mi u zhduk në këtë pjesë. Do më thonë, ju, do më thonë, këtu, kush ka problem me frimarje, me mushkëni, sigurisht. Me kancer, do të thëtë, ka shumë gjasa që njeriu mi zhduk të sende duke hecur, duke jetu këtu. Tani, këtu kemi lokalit shumë bukra, po. Kemi lura, kemi kulagjinëve. Qëfar planë është keni në këtë lagje lapa? Do të ketë restoranta, do të ketë vend për femi, për lotë, rekreacion? Ne kemi marrë një katër arkitekt më të mirë që ka Kosova. Kosova ka arkitekt shumë të mirë. Sigurisht, po. Kemi marrë dhe gjodet të mirë, kemi marrë dhe inxhinier të mirë, edhe disa njerë që kemi për shumë si ti, si me në dhëmë disa ideja. Na kemi marrë për fundim që restoranit do të nisë që bas një 2-3 dite, me sa papa të ishte vendi, ishte kriju një hapsirë për... Kemi restorant do tjetë 400 metra katror, bari edhe restorani, që do tjetë edhe pishin, për para dhe do tjetë katin e dytë, 10 dhoma dhe katin 3, 10 dhoma me një dhomë plus presidenciale, ose që i përmbush standartet të UEFA-s edhe FIFA-s. Kjo është me rëndësi. Këtu që përshifni këtë rrugën të poshtë, ne kemi obligim për me ose asfaltum, ose me kocka, edhe aja rruga poshtë vetëm është në plan të komunës që do të bëhet asfaltim në mujë kurik. Labi, punimet po shkojnë shumë shpejt, është në planit dinamik i punë, po shkojnë ma shpejt se sa unë kam mendu dhe ma shpejt se sa ne kemi po ditash. A të kalon tash kjo pak? A pe ki vështirë më morë me muzikë tash? Jo, pikerisht. Prej plakës në plakë, prej kulmë në kulmë, se po të shohë dhe mi ato automatet e randa që po hype dhe kaliherë dhe po pikra dhe vetë dhe po është pak i shumë interesant si djallishtu. Unë mendoj që ata që kam punu në Zvicrë dhe Gjermani e dojnë punën shumë, gjithë e dojnë punën, po ne jemi pak, mendoj e unë, thojza, po them, ma principet. Pak ma me regjim të punës, pak ma të rep të regjimin e punës. Unë e vi këtu në ora, këtu ja fillojnë punës në ora 7 gjys, kurse unë jam 6 ora këtu. Në ora 6 gjys, mëngjes. Jam i lindur dhe krenohë që jam i rao vecit, sepse ne jemi pak punëtora shumë.
më shumë mendoj se rrush i rao vetit më. Po jemi e dëm pak punën edhe nuk kemi shumë dëmbela. Unë vinë ora 6 mëngjesit këtu dhe tani është ora 7:30 në brëmje. Po. Më thon po bëhet brëmje, unë e lajm këtu dhe thot i përcjelli punëtor tani. Edhe i pret punëtor. Atë kalon çish peki kohën me humor me muzikë. Ti je edhe një këngëtar shumë i kërkuar në për dasma dhe në për çdo hang familjar apo ta vështirëson kjo. Jo, marrjen me muzikë. Bashkëpunime me Kapital T, me Labino Tajirin, ndoshta edhe me Letin, jena biseda me Eli Farën. Këta që kanë ardhur këtu e kanë pa që un jam një njerëz sinqert dhe këndimi im besoj në sipas fjalëve të tyre është brillant. Çka të më thon për muzikën? Të kohë ishe ku zgjeton të drejt. Një më i mirë. Edhe më i mirë. Edhe mandej, edhe i fjalë ta kam shtu pas pse e thon publikut. Mirë, Lobi, hë. Këngët un sapo kam lansuar këngën Martesa pa dashuri, tani kam lansuar një këngë probleme me këngëtarin shumë të mirë, të një mirënjohur tani talent i ri që ka do thotë po ecë përpara shumë Lirion Zenelaj. Po. Tani kam sjell edhe një këngë të re. Dasma është që polirohet. A do të mbohen dasmat? A kene informacion? Se të tash ki për mota prej. Unë jam vakcinuar, do të thotë prandaj po afrohem afër tje pa maska. Po, edhe unë e kam kaluat sfid. Por unë besoj që do të bëhen. Do të mbohen. Do të bëhen sepse në përshirë bujanos vetëm që se janë liruar. Kanë fillu, po. Unë filloj. Shpesom që edhe në Kosovë fillimisht mu largu kjo pandemi, pastaj lirohet vetë tjilë gjithë gjë. Lobi, unë dhe me të falenderu që sot nga ke pritë në këtë lagje. Jo, unë dhe me të falenderu. Edhe dhe me të uru për këtë sukses, sepse është një sukses i jashtë zakonshëm. Nuk ka rëndësi ku janë shtëpitë, më rëndësi që janë në vendin tonë, është investim në vendin tonë. Sigurisht këtu punojnë në ditë, dikun janë 100 punëtor, që mbajnë 100 familje, edhe ajo është për çdo respekt që unë mendoj. E thash edhe më herët se nuk ka rëndësi ku janë këtu shtëpia, më rëndësi që janë në vendin tonë, edhe këta njerëz që punojnë këtu janë shqiptarë, janë në vendin tonë. Unë falenderoj shumë familjen time që më përkrah. E posa që rrish gjagjajin tim, Milaim Regjon, cili më ka ndimuar edhe me financa, sepse pa ndimin e familjes ka mujtë vetë me arritë, unë gjithmonë... Sigurisht e është investim malë. Andra jam e ka qenë me bu të shkal vendlinjen tim. Vendlinjen, bravo, lab, të përgëzoj. Si ku së të ndëruar, e më keri ndëgju shdo javë, e thash fillim, tu mor me Allegro një dhe dy me lagjen më të mirë për momentin dhe venin më piktoresk në Kosovë, në artonën tonë të dashur. Jemi tash në vend gjarës tu, për ata që dëshirojnë me jetu mirë, shëndetshëm dhe lirë, faktikisht, sepse kosto është tipive që po ndërtohet këtu, nuk është shumë e shtrejtë që mundet mi përballu gati secili që punon me një kredit but ose me një ndihmë prej familjarëve. Fatmirësisht që na nuk kemi marrë kredit. Po, ju s'keni marrë kredit, po ata që blejnë, ndoshta kanë nevojë për një kredit vogël të butë. Po, ata që blejnë kanë nevojë me marrë kredit. Ne vetëm i kërkojmë 20% në fillim, edhe mund t'i bëjmë pak a matë pak kur gjotë 2, 3, 4, deri 5 vjetë. Do më thonë, pagesa shtëpive me kesë të mëjohë deri në 5 vjetë. Po, pa problem. Po, ma nëse kam ma misë më t'a falë. Po, ta përfundojmë me kangën, me bashkë ta kangën? Cilin kangën? Bashkë. Cilin? Selman Kadrisë. O, më këto e të reja, jo kështë të zi. Selmonina? Po. Po, kënë e të... Hej, hej, me guaj hopur, o, ka me të sërbi, i e thojo kush është, Aj, Selmano Kadri, i atë deri sot, jo se kemo një vëdze, erdën sot o javrau, valvo qaj mi liske, erse e... Themi në studio! La, falinderi shumë, nga Allegro 12 këthejmi në Prishtinë, në studio në emisionin në Kosovë Show, ju duham shumë, shtëpit e bukra, jeta bukur, vera po vjen, zdo gjo po vjen venin e vetë, pandemijin, pe mbysim, po jetëm plumëtër. La, falinderi shumë. Falinderi shumë, ishte krasë.